Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Janë kam 10,000 vetë që tha babale live. O babale, kur kam hima e kam fik live-in, kam ulë të pi një kafe, mos e pa që atë familje, dhe mu ka duk vetja mo legend, që është ditën që kam le. Deri në këtë moment, mos e gëzosha jetën. Ora Po, vaj, shoh. motor valla, të Në si. rrjetet sociale dihet e më bet. Unë kam do dy Jo, raste. po ishte hera parë, Ka ai qenë po jam rik së, por se s'do m'ja përmend emrin o burr. I pari para ka 3 vjet që zy, sa u bën, pra 3 vjet e sa. Në Amerikë o burr. E dini për kanë të fol. Më gjë çik, më gjë. Një rast ka qenë me njërin këtu që sot është i famshëm, këtu e kupton. Po, Mos e ale, po, mori vesh. a kupton çfarë do të thonë para 10,000 vetëve të dalë të po skema. Unë në ku shtëpi Mbasi e mori vesh, u zu me mu në live, ku pa se donte famë, se më para rrinte me komente tu dhe punë dhe donte famë, a kupton? Edhe pa mbrapa, ka marrë tash, i njohin të gjithë këtu, TikTok, s'du më përmend zemra varikare. Edhe më gacmon moti me komente, e marr në privat, unë i them ku je shok? Më thot, ç'të dy ti ku jam, më thot Allah, thot, po shko, thot, se këtë dajën tim Tiranë, thot, filan lokal, thot, e kupton? I thashun, po çam rrot kari më për dajën tata, apo ku je ti, them, e kupton? Po s'm kap dot mu ti e la lucë, më thot, mu e kupton? I ti thot, unë jam thot në Angli, thot, ti je në Shqipëri, më thot mu. I thot, po mirë, çfarë jeni në Angli, thot. Pa i se dini që në Angli, vëlla, e kupton? E, i thash unë, çfarë jeni në Angli? Pse më tha mu ku je ti? Thash unë këtu në Angli jam, thash. Më fale, të kisha karin e. Ore, po të them kështu, re, degenerim fare, re. S'që sot del besi gango këtu po them, o shok. Po mirë o babale, si të unë I tjetër, gjë çik. I tjetër, më thot, mu thot, kisha edhe një story unë. Ishte një shok aty që më tha, një story tha, valla, tha se du të shes, tha, du të shes, më tha, mu tha, ca, kështu, bebe, këtu në Angli. I thash, po ikë, më çana ngotra me këto kodi, them. A, man, hire, më thot. E he, thot. Dhe vjen njëri, të komenton. E më thot mu, po ikë, u bërë ti me këtë fytyrë, më thot, mu, thot, me shit bebe, thot. I them, më shok, ikë, shi hallet e tua. Shkora, thot, mos më çaj karin, thot mu. Po flasim Instagram. I thash mos çaj unë të karin, i thash po, më tha mu, thot, ai qia dhe motrë mu më piri, thash, e kupton? Miku zari mu. Më tha mu me pak adresën, tha. I thash unë pore, qysh isha këtu në live, mos isha në live unë. E marr kamerën edhe e kthej kështu, e çoj më të dera shtëpisë time, e kupton? Tak, i tregoj kamerën. Edhe hajde i thash. E kupton, tregova derën fiks unë, unë isha brenda në shtëpi, o vlla, në shtëpi pune. I them hajde. Për të ardhur erdhi, aron. Po unë nuk e njihte se kush ishte, ai më njihte mu. Po. Tek pullën. Ai me dy tjerë në makinë. Unë kisha dalë të rrugëve prisja. Ki erdhi me një Audi me ta me xhama të zi. Bri thonë kërkoha ne, ne thonë se jam këtu, thashë po ku je, është se këtu jam me unë. Edhe iku. Më tha të pasta, vlla, tha po më erdhi keq, tha po ne nuk. Po pse s'dole më të qifsha motrën, pse të erdhi keq ty thash. Edhe një tjetër më ka pasaj tu prap në Instagram, edhe se kisha harru kurrën atë. E kisha fiksu si emër, e kupton? Kur isha në Belgjiku, vjen njoni, e më thot du t'iki, thot, varikare se do të bëjmë muhabet. Po erdhi për punë, e kupton? I thash unë po, më, muhabet me atë, unë të hëngër do pije, varikare, o vlla, të hëngër do pije me atë unë. Mbasi mbaroi punë ai, erdhi këtu lart. E më tha, vlla, tha, dikush jam, më tha, ha, tha. Jam ai tha që kam çaj në Instagram, tha. A, tu të qifsha motrë, tha, o pjell motrë. E kupton çfarë hapësira janë këto, vlla, ti thu, jam pjell rob, o plak. Unë kallzova veç një histori që mu ka duk vetja legend, jo me kallzu ku sa në të porta se s'jam Që nga tregu burrë të vetit tretë s'ka lujtë, që do, po dilte, dilte se rregullosha unë e veti katër atë. po. Mi që s'ka dale. Për resha vlla, unë të kallzova një histori për diçka, po vetë kallzu sa keq jam një legend. E di çka do më thon tani babole, ishte hera Nëse parë pëlqen që më video ndodhte deri këtu, mos diçka harroni live. bëjnë like dhe subscribe. Ne kishin rra ata çunat, në emën vetë në emën tem, atë individin, atë çunin atje. Tani vëllezërit e tim thonë jena aty në orën 8 edhe vetë ky murin telefon në orën 8 del ai është Zoti. Edhe unë tash unë kujtosha se do vinë sigurt edhe thash ta shohin çon Shqipënia se unë çka të bëj. O vlla, e hapa live-in. U bën 10,000 veta në live, o babale, 11. Edhe dola unë, gjo, dola unë, e di se unë një më legend, se ku e din njerëzit tani se unë e kisha seriozisht, a me të vërtet isha ka rrej, e s'm ka thonë hiq, ose kam rënë dakord me Sevin, a më kupton që do të thonë, o vlla. Sa keq unë jam. Po s'vjen Po njëri se është. më marr gabim. Nuk më është thull. Kush më është thull? Unë? Po jo, por se ke shko te memet e zen. E ke E, vitin gjë, tek. fix. Jo, Po, nuk- marrë me po. Është marrë, mund vje marrë. Nuk po, nuk. Jo, Po valla, një gjë, përfundimisht, përfundimisht e di ku është, po, po, ka dhe njerëz, ka dhe njerëz saktë sa dush në TikTok, ja nuk hiç s'ka, ka sa dush. Po, po shumica janë fëmijë për vetë. Shumica janë fëmijë, mos thuj, nuk po them janë fëmijë në moshë, po janë fëmijë, janë fëmijë në mendje, për Zotin. Je Vdekje fashizmit, ore stiç. Ore vjeni, vjeni, po ku do vej, po mirë. Prit o burr, ta zej një meme, t'ja kallzoj atëherë në live o burr, se ore po mu m'vjen marre tash më detyron me shit edhe në meme, perdhen ta, mu m'vjen marre me e kujtu, ti m'vjen më detyron me ta shit edhe në meme burr. Po jere me çfarë të meme se thotë po thotë ai gënjen tash ti ti ja urdhë sa re prej atyre. Lëre vëlla. Ti se tregova më bëni ta dëgjon ai. O Gerdi, doni. Vjeni, vjeni, o Pablo, o Glok. A kam pas 11.000 veta, burr të më thonë mu, i herë në fillim thoshin bravo, bravo, me apa kur s'erdhen këta thoshin një ka rrenë. Normal se do thoshin ashtu, a kupton që do me thonë. Po, hajde me që të bësh ti. Shnetin. Shëndetin se plaçka vihet o dhe dha. Nëse zë, për se dhe për rrezik se zë. Kush? Kush? Kush nga ta? Aja me një se pata dala rrë shpije të alë të të i prit në përlagje si budall. I themi kush është time, më rritë. I themi kush është time se më shkruajti në WhatsApp dhe po i them kush, o kush. Po mos e nxjerr memen, po ke me memen. Po më vjen marre, pa më thotë e ka dhënë më zia jetën e bu. E po mirë se nuk besojnë ata, po në madhe. Ma. Po jo më po ka kanë live me 11.000 veta, s'ka lidhje, ajo diçka që u rrej, unë o shoh. Jo diçka që më pëlqen. Nuk e di se sa më kupton, a diçka që e rrej veten për atë pjesë, për zotin e madh. Mos e vrit mendjen, është se nuk e se s'besoj. Në gjithë njerëzit. Po nuk kam diçka që më ka bë mu një mirë, o shok. Po pra, po, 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 ne po them se nuk e se s'besoj se të besoj e burri dhe po ha se të më Ajo që do me thonë se mu shamen e njerëzve, ti, që... Ore, këta e keni të keqe ju. O shok, ti nuk jeton për njerëzit, jeton për vete, o vaj. Po gjithsesi opinioni i njerëzve, hajt mos se Po s'ka lidhje fare opinioni i njerëzve, valla, prandaj s'bëjnë njerëzit përpara, se marrin mendjen akoma se Shqipëri me këtë jetojnë akoma. Akoma vret mendjen çfarë do thotë komshiu për mua, po plasi kari për komshiun mu. Po e mirë. Rreth kari më çfarë do thotë komshiu? Po me ty? S'po s'ka një shu hiqe. Ç'ne, ç'ne ne duhet valla? A nuk ka falje për Arushen? A, okej, për punën e Arushës. Të drejtë. Po lëre Pablo se nuk na le, nuk na le çuni xhajt. Futet të bëjnë thej. Do na rrafë dy pastaj. Se është mekanika e krahun e krahun e fortë. Ne fusim me çes pa me çes anglez në kokë. Kush është ky? Jo, është një shok thotë zimi bashkë për audiencën. Po, okay. në marrë, o, Blanc. A ke marrë iPhone 17 a kush? Jo, ala jo, jo. Çfarë është ai? Po s'do, jo, kjo është Samsung. Kam vetëm këto 15 14 e këto, s'kam marrë ala ato. Që do? Edhe sa e blej telefonin e fundit më kapin policia më marrën. Më mirë merr një ata 100 euro që kesh aty shnet. Po i kështë ato majta sa të më pëlqy fort mu po, atë... Ata fusin të Drilon Hoxhën me Nëse pëlqeu video, mos harroni bëj like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër.